Këtu ndodhet konkurrenti ynë. Ka një javë që po mendohet. Vallë, a do ta gjejë përgjigjen e saktë të pyetjes në cilin vit do të hyjë Shqipëria në Europë? A t'i tregojmë që kemi marrë vizat? Për këto dhe të tjera do të shihemi pas pak në Koha jote mbaroi. Mbaroi? Në rregull, priti e çik djersët nani. E ndihmoje çik atë të keqe nani, ndihmoje se e grit fare nga lekët. O nani, ku e gjen këtë Toni se ma ma mushe surratin me puçra. Ça puçra vlla, është Toni më i shtrenjtë që e kam blerë me lekët e mia vlla. E, legen. Legen nani jot? I thua nanit legen? Legen je vetë! Ça bëhet kështu? Jo se i shikoni kështu ju të kulturuar kur dalin në televizor. E shikon ça stronca është? Kam faj unë që s'punoj ke Rai Uno. Ka lezet o vlla. Bën njerëz jo jo stronci si ky. Steka e bilardos. Nuk ka faj ky, fajin e kam unë. Zonjë më fal, mos ke gjetur një tufë lesh aty poshtë? Ku, ku vlla? Ku është? Shif mustaqe janë, mustaqe? Jo, a? Bo, bo, më kanë humbur mustaqet që i bëra atij reklamaxhiut. Lëre fare më mirë. Edhe i kisha bërë me lesh kuklle, vlla. Po s'kam faj këto, kam faj unë. Do më bëj Agroni për i lek. Ja, për një kaq lesh prishesh me atë, e di unë. S'ke vlla as ku gjen lesh sot, nuk ke për zotin, nuk ke ku gjen. Kam një shokun tim berber, i thash, më mblidh ca lesh të bëj paruke, tha jo, tha se e mqef leshin se më vijnë tatimorët. Vlla, ti paske një defekt më duket. Do vish të bëj nani çik të rregulloj për s'mbari? A? Jo për kokën time se me atë me atë surrat nuk iket në televizion o dha, se televizioni televizioni është TV ore TV, e di kujt i thon TV kur thot italiani. Do na heqin fare nga puna këta, mos e di. Jo se e kam problem se as e kam fare problem që të më heqin nga puna, se unë bëj dy punë që thua ti. Punoj dhe në një centro estetiko. Rrogë e vogël, rrogë e vogël, po shyqyr janë këto bakshishet e politikanëve që vijnë bëhen, e di si bëhen, qimet e kokës lënë aty, për kokë të mamit. Nuk e ke idenë. Dje bëra njërin që do iki nga një parti do shkoj në një parti tjetër. Tha nani tha, ajde më bëj flokun. Të është dekoloruar fare të keqe nani thash. Ju ka dalë boja fare ju ka dalë. E tha na e nxorën bojën këta të partisë. Mo po lëre partinë thash. Më thuaj nanit tënd i thash pse vendose të ikësh nga ajo partia te kjo tjetra? Apo rrogë e vogël, ë? Lëre tha, prej elektoratit e kam. Ça elektorati, mo elektoratit i keni nese, thash, nuk po... S'dua t'ja them emrin se s'dua t'ju bëj me llafe, kupton? E fillova t'i bëj flokët, deri për zgjedhje thash do të mbajnë shumë mirë. Tha shiko nani ma rregullo dhe çik veshin se e kam çik të rënë poshtë tha, llapën e veshit. Të ishte cicë ta rregulloja ta ngrija vlla i thash po e ke llapë veshi, nuk kam ça të bëj. S'kam ça i bëj. Ja kishin tërhequr shumë, ta kanë tërhequr shumë veshin vlla i thash. Po bëj çik palestër o vlla, bëj çik palestër se këto deputetë e tjerë të kësaj partisë i thash janë më eleganti, janë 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 më më kështu. Lëre nani fare tha më mirë, lëre më mirë, bo ku do t'ja gjej leshin unë atij tashi. Jo kam parë, s'kam parë, ju betohem, po po të shiten deputetët si në merkaton e futbollit, As në Namibi nuk kam parë. Imagjino tashi kanë për të rregulluar ata që do bëjnë ankantin. Që fillon ankanti nga nga janë këtej ata.